Ndonjëherë që tik, edhe veç jam e rinati vetës, thu, a, po që ndoshta ky kishte me qenë një hit, asi. Po dhe, nuk i dihet kur, por shumica se po ndërlit na këtu se shumica artistëve, voice memos, ato memorjet e zërin telefon, i kanë pothuajse krejt trujt në jo tekst ose fjali, çka do që ju kujtohet Që vjen- gjatë kudo që janë, ose vija melodike, tërërërërë. A je edhe ti një prej tyre që i ruan këto detaje? Shumë, shumë, bile, pju tregoj një sen, e kena një kongë me Gjirën, e kena bo shumë aty, edhe ajo kongë hala është në voice, do me thonë, voice record, jena tu kesh, tu fol, ha, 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 hajde nisja stash, do me thonë, ka me qashtu, edhe kur bile tash ishim tu e bo një voice për një reklam, edhe ai djali më tha, ki bonoj kështu provë, diçka, unë e po, Po, i zatë lëshu ato voice atë tjerë, unë, o jam shumë falë, disa Disa gjitha, ta Disa kështu që pa Nice. plot sa dush. A keni planifiku ndonjëherë me punu të vërtet atë kongë? Apo është thjesht Po ku me bo atë kongë? Gjira tre fëmijë ka.